Jemi rikthyer në studio dhe i ftuari i parë ka ardhur mes nesh sepse tashmë shoqër zotin e kemi pjesë të studiove televizive, nuk e kemi lidhje me Skype, ne ka kursyer çështjen e internetit. Ta ulant Muka, shumë kënaqësi gjithmonë që të kemi. Mirëmëngjes. Dhe ta mendosh herë në parë që të patëm, historia jote personale mori vend. Ishte gjithandej dhe ishte nga ato historitë e duar trukitura dhe kishe kaq shumë nevojë ndjekësit e tu, ata që ty të njohin për dëgjuar historinë tënde. Dhe kemi pasur shumë komente, besoj ka qenë e njëjta. Ishte kënaqësi, mbet qefi, unë besoj që ka shumë figura për të promovuar Shqipëria, si brenda dhe jashtë, edhe televizori sot i, si thua, ndërlidh o mundësi. Dhe sot flasim po për një temë, cila është të prek edhe ty, por unë ta është, nuk ka një familje në Shqipëri, mos e ketë një pjestar të familjes pa e provuar emigracionin, pa e provuar si ndjesi, pa e bërë si biset për të larguar, pa shënë në dyzime nëse duhet larguen apo duhet qëndrojnë në Shqipëri, çfarë po ndodh? Fatkesish është një trend, jo vetëm për Shqipërin, për Ballkanin, po për Shqipërinë në masë, në përmasa shumë të mëdha. Ne ende po presim instatin të na japi se sa banor jetojmë në Shqipëri, nuk e di më ende këtë numër. Duhet të kuptuar. Do presim pak përshtypjen derisa ta mësojmë. Duhet kishim, do të ishin dhënat, po ky është edhe jon. Po do të nxjerrim vazhdim. Sigurisht që emigracioni është ka qenë një problem i hershëm i Shqipërisë që me rënien e komunizmit, mos harrojmë ato imazhet që shkonin si thua shqiptarët në tragedet për në Itali apo Trantë etj etj. Ndërkohë që sot kemi një lloj tjetër emigracioni, kjo për shkak të zhvillimit ekonomik të vendeve si thua Gjermania, Zvicra apo vendet e Bashkimit Evropian, të cilët kanë nevojë për fuqi punëtore, kanë nevojë për forcë të re. Dhe rrëdhimisht me pagat e tyre dhe me sistemet e tyre i tërheqin, si thua, qytetarët apo të rinj shqiptar. Nga ana tjetër kemi një shtet shqiptar i cili pavarësisht se po zhvillohet, ka si thua, ka dështuar të ndërtojë shtet në këto 30 vite demokraci. Dhe të gjitha këto së bashku e bëjnë si thua emigracionin një si thua një kërkesë të jashtëzakonshme për gjithë një hapësirë që nuk e gjen në Shqipëri. Tani unë do doja që të flisim konkretisht. Ty të gjem më shumë në Shqipëri tashmë se sa në Zvicër. Është vërtet. Ti e ke provuar dhe ke kaluar këtë çështje në emigracionin dhe prandaj flet sot me sigurinë e plot për këtë çështje. Si ka qenë fillimi për ty, largimi dhe çfarë ke vuajtur ti si person? Unë kam qendruar ata breza që kur ika, edhe ne ishim me një shoqëri e madhe, thoshim që do vemi jashtë, do marrim një farë edukimi, presioni do kthehemi. Me kalimin e kohës kjo zbehet. Nuk ka qenë lehtë në fillim, sigurisht që ti përballesh me një shtet të ri, me një sistem të ri. Ndoshta në ka disa aspekte që ti shijon shumë, që është pakën për shkak të shkolla për edukim, gjen një ambient që të frymëzon, gjen një sistem që ti e kishe, ndoshta edhe në ëndër nuk e kishe parë. Se në atë kohë ne nuk ishim akses në internet se sa kemi sot. Dhe t'jep një situash një mundësi të re zhvillimi që këtu edhe sot nuk e gjen më, nuk e gjen. Por nga ana tjetër ke edhe mungesat e tjera, në varësi të shteteve ku shkon, ku ke mungesën e familjes, ke mungesën e shoqërisë apo domthon mbështetjes sociale. Po çfarë risku merr një njeri për të larguar, duke menduar do shkosh të arsimohesh, por ke gjithë të pjesën tjetër, mungesa e familjes, e shtëpisë tënde, ambientit tënd. Unë jam ndër ata që gjithmonë besoj që të kesh një eksperiencë jashtë është jashtëzakonisht e dobishme. Por ta bësh në kushtet jo që e bëjmë neve të detyruar. Pra, për shembull, nëse shikon Danimarka për shembull pagon të rinj kur bën një master apo një bachelor, jep gati 12.000 euro, nuk e di një shumë caktuar, që të shkojë një vit, marrë një eksperiencë jashtë. Dhe kjo i shërben për të marrë të mira dhe një kulturë që ata nuk e kanë për ta zhvilluar brenda. Për të implementuar te vendi tyre. Ndërkohë që ne në Shqipëri ne detyrohemi. Të rinj detyrohen se këtu nuk gjejnë punë, të rinj detyrohen sepse këtu nuk gjejnë një arsim të mirë. Tu ke njerëz të pasur dhe njerëz cilët janë të mirë edukuar për elitarët, të cilët largohen sepse nuk kanë sigurim për fëmijët e tyre. Dhe kjo janë, si thua, një emigrim nga mungesa e gjërave bazike që shteti duhet të sigurojë. Por nga ana tjetër, kjo zhvillim taulan fakti që si thua, komplet shtresa elitare e Shqipërisë po largohet jashtë, sjell zhvillim për Shqipërinë për faktin që ndoshta ne mendojmë që do të kthehet, gjithë do të kthehen dhe do të investojnë këtu. Apo sjell varfëri për ne? Largimi i pjesës elitare sjell varfëri, në asnjë shtet nuk sjell zhvillim. Të largohet pjesa intelektuale në shoqëri, ti ke humbur, si thua,
icon e një pjesë të shoqërisë që jo vetëm prodhon gjëra të reja, por shërben edhe si një masë sigurie për pushtetin. Domthon ne dhe themi në Shqipëri sot nuk ekziston shoqëria mesme. Dhe rrëdimisht prandaj sot kemi, si thua, edhe një politikë që ka arritur në nivele shumë banale të funksionimit vet. Dhe kjo dhe largimi i trurit për shembull është një nga fenomenet më plagët më të rënda të rastin tënd për shembull. Ti je larguar, je shkolluar, ke marrë një eksperiencë jete dhe vjen në Shqipëri. Patjetër, po ne fokusohemi te vetëm një rast. Unë jam një rast i veçantë i cili për shkak të karrierës time që kam ndërtuar, unë kam mundësinë dhe hapësirën që ta bëj nga dua. Po, sot jam këtu, nesër nga që jam si thua konkurrent tregun kombëtar, ndërkombëtar, mos kodë largohem. Pra nuk e kam frikën që të kthehem. Por për shumë të kthesh do thotë që ti të humbash dhe mundësinë që ti jesh në atë tregun ku ti ishe paraprakisht. Pikërisht këtu pra, se është ai detaj që ti the pak më parë, që ne ikëm ato ëndrat që të shkollohemi jashtë, të marrim atë që na duhet jashtë dhe të vimë dhe pak a shumë le të themi të kontribuojmë edhe për vendin tonë. Por në të rritesh në atë lloj fryme që është jashtë, të marrësh atë lloj bagazhi që ti merr në formimin tënd intelektual jashtë, sa të ndihmon ajo në momentin që ti kthehesh këtu dhe përballesh me një realitet krejt tjetër duke filluar së pari nga standardi i pagës. Pikërisht kjo kërkon faktikisht studime, këto do të bëni në fakultetet e shkencave sociale. Të merrnin dhe të studionin për shembull ç'bëhet, domthonë çfarë i detyron të rinjtë apo të reja të largohen, si ndihen ato vendet ku ata jetojnë dhe kur kthehen cilat janë barrierat që ju shfaqen. Në rastin personal, unë kam pas ardhje, vajtje, rrëdhimisht, kur edhe kë vinë Shqipëri nuk vime atë idealin që unë këtu do më hapen dyert edhe këtu. Tani, ti vërtet jeton Shqipëri, ama punën e ke jashtë. Po, pa tjetër, po barrierat i ketë jashtë zakonshëm, unë për shumë marë rastin personal, unë situash, kam studuar jashtë, kam punuar në universitetet më të mira, vi në procesin e ekuivalentimit diplomave dhe ndërkohë që shteti e ka për detyrë që brenda 45 ditësh të të japi një përgjigje, kanë kaluar sot më shumë se 3 muaj, 4 muaj dhe unë nuk kam marrë një përgjigje dhe më tepër të japin dhe disa argumenta, për shumë ka përshkuar në le themi në universitetet si Harvard, Stanford, Universiteti i Bernës ka marrë titullin profesor i asociuar dhe nuk më shtapur asnjëherë asnjë problem, këtu të hapin detaje që për botën jashtë, do më vjen dhe turp të kërkoj informacion. Dhe, kur situash i bëhet, një gjithë tjilë një personi që kam qenë zvëndës minisër, kam një bagash, le themi, aktivitet shkencor, jam edhe situash një figur publike, ki parësy se qëfar ndodhë me pjesën tjetër të shoqërisë. Dhe, fakti që shoqëria shqiptare nuk arrin që të kryoj politikat për të thithur këta të rinja për të reja që ven jashtë, që marrin një kulturë të re profesionale, marrin një arsim të ri, apo edhe në fusha të tjera, jo vetëm në arsimin, dhe themi, universitare dhe profesional, kjo më pas bën që ne këtë kapital që në largohet, ti bëhet fuqi vëndeve ku ata shkojnë, po jo neve si shoqëri. Nuk është zhvillim në rrasë e unë kryoj kapital dhe punoj për Zvicrën. Zhvillim është në rrasë e unë, do më nësi unë flasë shumë të tjerë, me kapitalin që ne kemi, këthemi dhe ndërtojmë për shoqërinë shqiptare. Po ne kemi një paradoks tashmë këtu në Shqipëri që pëndodhë, me faktin që shumë persona, shumë individ të shkolluar ose jo, janë duke u larguar drejt vëndeve të ndryshme qofte Europës, qofte edhe më largë, dhe në të njëtën kohë kemi shumë individ nga Europa, pra, tashmë, që janë duke ardhur dhe duke zhvendosur biznes ose punë të ndryshme të tyret këtu në Shqipëri. Si e komenton ti këtë paradoks që pëndodhë? Faktikisht, duhet ketë si tash, duhet studiuar rastet. Në rast se dikush nga jash vjen, sepse këtu gjenë një forcë lirë punëtore, dhe më pas, kur kjo forcë lirë punëtore bëjt e shtrejnë të largohet, si kurse kemi fasonerin sot. Dhe më fasoneria e erdi në Shqipëri, sepse kishte i pagonde me 200.000 lek pasiguracione një pjesë madhe. Sot për shkak sepse disa vende tjera kanë hapësirën që pritse Shqipëria u bëj shtrejnë të largohen, atëherë kjo nuk është zhvillim. Zhvillim do të thotë që të rrisësh, si thua, ekonominë e shoqërisë duke rritur dhe paga dhe nivelin e jetesës, me qëllim që nesër edhe ne të kemi mundësi të thithim kapital të huaj që i shërben shoqërisë. Dhe kjo është, unë shikoj për shumë që bëhet reklam që pensionistët italian jetojnë mirë. Nuk është lajmi mirë për Shqipërinë që pensionistët italian, sigurisht që do jetojnë mirë, që po bëhet me pensionistët shqiptarë. Këtu ke, si duash, prindritan marrin nga 100.000 lek, 150.000 lek pension në muaj dhe pas i kanë përnuar 30 vite dhe punë shumë të vështira.
dhe sot me standardet e Shqipërisë me 150.000 lekë në muaj nuk pagon as dot drita ujë. Pra, këto janë shqetësime që ne duhet të flasim. Taulan, për ta mbajtur këtu, jo vetëm rinin, po edhe shtresën intelektuale. Çfarë duhet bëj politika, çfarë duhet bëjmë ne si qytetar? Në radhë parë, sikurse çdo vend i botës, shtresa intelektuale mbështetet dhe i jepen hapësira apo prioritete që ndoshta një pjesë e shoqërisë nuk i ka. Kjo do thotë që ty të kushton sot më shumë të kesh një rektor ignorant me një rrok 2 milion lek, se sa të kesh një rektor që është jashtëzakonisht shumë i njohur në arenën ndërkombëtare dhe pagon 10.000 euro. Pra, këto janë diferencat që duhet bëj shteti shqiptar. Zhën, nëse shikon, un po t'jap një shembull për shembull se çfarë bën Zvicra. Zvicra për shembull paguan jashtëzakonisht shumë shtrenjt figura akademike, për flas për botën akademike që unë njoh, të cilët janë, si thua, janë figura prominente në Amerikë apo në Angli. Aty janë rrogat më të ulta dhe i pagon 3 apo 4 fish më shumë, kjo për shkak të gjithë rrjetit dhe si thua, networkut që ata sjellin në Zvicër. Benefitet që ata. Benefitet. Për shembull, nëse ti do kishe, le të themi, një shef departamenti të pojafus kopë, marrë si shumë endokrinologjisë. Do kishe një figurë shqiptare i cili ka studuar në disa universitete më të mira në botë, ka punuar në disa institucionet mira, a i të siel në QSUT, të siel dhe kontakte që ka, le themi, me këto universitete dhe akses në grante për të marrë që këta këtu nuk i kanë. Pra, do të madje kushton më shumë, të kushton më lirë të pagosh atë më shtrenjtë dhe këta që i keti të qosh dhe në pension parakoshëm, se sa të mbash të sistem që ne kemi sot. Shiko, unë duhet të bëjnë në ndërhyrje, po vetëm për mbyllur në një farë mënyre si gjë, por është dukur si kur të pak në vitin 90, ata që emigronin, ishin persona që kishin vështirësi të të mërshme ekonomike, donin që e shikonin si shpëtim për vetën dhe për familjen e tyre, punonin dhe dërgonin pagesën në Shqipëri, punonin dhe vinin njërë në 3 muaj, se njërë në 6 muaj, rasim i mirë, sepse kishin nga ta që me vite kanë jetuar jashtë dhe kanë rizikuar jetën dhe s'kanë pasur as kontakt me familje. Dhe duket sikur sot, në ditës që ne flasim, ka ndryshuar dhe konotacioni i fjalës emigrant. Çfarë emigranti kemi ne sot? Thash, sot përlargojnë gjitha shtresat. Gjitha. Sot përlargojnë gjitha shtresat. Se nuk përlargojnë vetëm për nevojë ekonomike, pra. Dhe për shembull, unë edhe me atë që thatë që kemi shumë shqiptarë që u larguan nga shtresat më të ulta, për shembull, unë një fenomen që shihet jashtë që ka nevojë shumë për hulumtim dhe studim, është që shikon që së mos në disa vëndet të Europës, jo vetëm shqiptarë, gjithë emigrant izolohet nga aktivitetet sociale, aktivitetet kulturore, dhe në njerë zhvillimi kulturor dhe social i emigrantve është më i ullët se sa vetë zhvillimi kulturor i atyre që ngelen në Shqipëri. Sepse zhvillimin, si thua, social kulturor nuk ta e paraja, mund t'jesh më i pasur, por nuk do të thotë që je më i zhvilluar kulturalisht. Kemi edhe shumë, në jetën e përditshme. Dhe ndonjëherë bëhet edhe shaka që ndonjëherë zhvillimi kulturor i shumë pjesë e emigrantëve ngelet në momentin që ka lënë rinasin apo ka lënë. Dhe kjo duhet parë. Duhet kuptuar që në emigracion ka vështirësi të jashtëzakonshme. Për shembull, unë flas për botën akademike, po edhe një pjesë të profesioneve që i njoh. Në disa vende, le themi, të Europës, leja e qëndrimit që të jepet e lidhur me punën. Kjo do thotë që ti në rast se ai lë atë punë detyrimisht je i detyruar të kthehesh. Pra, të kthehen edhe në një farë situash të limituar dhe të kufizuar nga ana e shprehjes, pra ti do bësh për maksimumin që ta mbash atë pozicion, sepse përndryshe nuk disa sakrifica, për shkak të Zvicrës, sakrificat janë më të mëdha, sepse leja e qëndrimit nuk të jepet atill që ti nuk mund të kërkosh punë tjetër përveç asaj. Dhe rrëdhimisht bëhet kaq shumë e lidhur jeta jote me punën, sa ti harron gjithë hapësira e tjera e zhvillimit. Pra nuk është i lehtë emigrimi. S'është i lehtë, ama sot ne kemi emigrant me biletë avioni, ndërsa më përpara kishim emigrant nga malet ose me... Prandaj po ti shikosh ato numrat që nxjerrin për miliona turista në Shqipëri, një pjesë e tyre jemi ne emigrantët që kthehemi vazhdimisht në Shqipëri, se kështu numëroheshim. Po është fushë me lule është për një njeri që mendon që ta provoj emigrimin, sepse duket sikur hajde ikim, e provojmë, tashmë është biletat e avionit janë shumë të lira dhe po ikim në destinacion. Emigrimi ka përshtypjen që patjetër është plagë e çdo vendi, vajsh më tepër për Shqipërinë, po sa ndikon fakti që thua jam nga Shqipëria?
Ty personalisht edhe një mendim përgjithshëm sa I përket vështirësive që hasin emigrantët jashtë dhe këtë mendimin apo mentalitetin e keq që ka pasur Shqipëria kudo në botë? Unë nuk di them me saktësi, se domthon sigurisht e thash kjo kërkon studime dhe një si thua eksperiencë personale nuk mund të përgjigjësohet. Në mbajmë në Holland në momentet kur un kam shkuar në fillim, kemi qenë një brez, në atë kohë Shqipëria njihej shumë pak. Dhe rrjedhimisht ishte një gjë, si thua, pozitive krahasuar po ishte në Greqi apo në Itali. Do të thonë, atë kanë mohuar ndonjëherë një të drejtën tënde verse je emigrant? Dhe të vjen nga Shqipëria, që ta bëjmë konkrete? Ndjen diskriminim në zhvillimin profesional, por nuk e ndjen në mënyrë drejt për drejt. Domthonë, sa më lartë ngjitesh, le të themi, në karrierat akademike apo institucionale në shtete të tjera, aq më shumë I shikon njerëzit lokal ti në këto pozicione. Je detyruar të japësh më shumë prova pra. Po patjetër. Për më tepër, për të kapur të njëjtin pozicion, duhet bësh 3-4 fishin e punës atij personit që domthonë është holandez, zviceran e tjerë e tjerë. Dhe nga ana tjetër kontratat e punës për emigrantët janë gjithmonë më të limituara në kohë. Kjo për shkak për ta mbajtur edhe më shumë, si thua, për ta shtrydhur kapacitetin në mënyrë që t'japin maksimumin, sepse duke dhënë kontrata një apo dy vjeçare, ti bën maksimumin që të kapësh kontratën tjetër. Një gjë e tillë, për shembull, ai që është në holandez apo zviceriane ka nuk e pranon sa një juaj që e shikon më të nevojshme. Po për të marrë dhe një anë tjetër të medaljes, apo kthehet në trend tashmë në Shqipëri emigrimi, a na krijohet edhe neve një lloj besimi në vetvete që duke ikur jashtë, jo thjesht do gjejmë mundësinë më të mirë, po të iki se s'bëhet ky vend se më tha filani që s'bëhet ky vend. Unë nuk besoj që kjo lloj trendi duhet të ndryshojë, duhet të japim, si thua, shteti duhet të reagojë, të marrë masat me qëllim që të krijojë kushtet shqiptarëve këtu. Dhe nga ana tjetër t'i kryoj edhe këtë mundësin, si që bëjnë shtetet e tjera, sidomos për një pjesë që po, një eksperiencë edhe mund të promovohet, marrësh një situash një profesion që këtu nuk e ke mundësin, marrësh një kulturë dhe repune, por e jam pas e do të ndimoj unë ty të kthesh dhe do të kryoj hapsirat. Dëshira nuk mungon, në flasë të gjithë emigrantët shkojnë me idem për të kthyer, edhe nëse nuk gjejnë mundësin prap dëshirën e kanë për të kthyer në Shqipëri. Unë jam ndër ata që besoj që në rast se shteti shqiptar do ishte një shteti I përgjeshëm dhe do krijonte hapësira, një pjesë shumë e madhe do ktheheshin. Për shumë arsye, familjare, mungesa, më fal, në pjesët, le themi, në vendet nordike nuk shikon diell. Këtu të kënaqet syri. Që do më jemi në shkurt dhe kënaqemi. Nga ana tjetër, mos harrojm pozicionin gjeografik që ka Shqipëria, do më të jenë Tiranë për 30 minuta, jenë det, për 30 minuta jenë malë. Për ushimin e tjere tjere që I kemi të jashtë zakonshme. Atëherë, çfarë po ndodh? Edhe për njerëzit, sa do që ne jemi shumë, ne kemi hallin e mentalitetit të komshillit, po na pëlqen ajo kujdes. Po dhe jetën që bëjmë në Shqipëri, nuk bëhet jashtë. Unë shikoj për shumë njerëz të cilët shkojnë në zona shumë rurale të Gjermanisë, që doan janë shumë të izoluar, krahasuar me të qenit dhe të jetuar në Shqipëri. Dhe kjo për shkak të sakrificave të një shteti që nuk I krijon disa mundësira bazike ose minimale. Dhe këtë duhet ndërtoj shteti. Për shumë në rast se një njeri apo një re shkon, le themi të bëjë një master, apo të bëjë një doktoratur, apo të bëjë një zhvillim profesional të sistemit parauniversitar profesional, po thuaj se shteti shqiptar nuk ka harxuar asnjë lek për ta ndërtuar këtë kapacitet. Dhe rrjedhimisht do ishte shumë si thua I kënaqur nëse të pagonte diçka më shumë me qëllim që këtë kapacitet që nuk ka shpenzuar asgjë, sikur se bën Gjermania me mjekët shqiptarë, të bëjë dhe Shqipëria me njerëzit e vet. Dhe këtu shteti nuk po reagon. Dhe ne sot shohim një, për shembull, ajo që po më habi dhe që flasin për inteligjencën artificiale ndërkohë që nuk kemi matematikë. Dhe ndërkohë që flasin për inteligjencën artificiale që do të ulin numrin e të punësuarve në shtet, numri I punësuarve në shtet po rritet, kjo për shkak të shërbejë partitizmit. Dhe këtë mentalitet duhet ta ndryshojmë, kjo me qëllim që ne shqiptarët mos ndihemi inferior. Unë shikoj një kulturë inferioriteti përgjithsisht që vjen nga këto trendet që ne shohim. Për shembull, këtu shikon, unë për shembull shikoj një parti të re që kishte dalë që dilte me emër amerikan, ndërkohë që votuesit janë shqiptar. Ke situa spitale, klinika private apo universitete private që janë me emra amerikan apo emra tuaj, ndërkohë që janë investime
turke, etj. Pra, ky problem inferioriteti duhet të ndryshojmë. Mua, për shembull, në asnjë vend botës nuk ka hap problem me emri Tauland, që është një emër shumë shqiptar. Pikërisht. Ka hap probleme të tjera që lidhen me mënyrën se si shtetet e fuqishme menaxhojnë emigracionin, që nuk ka të bëjë me diskriminim vetëm ndaj shqiptarit, ka të bëjë me diskriminim të përgjithshëm ndaj vendeve si jona. Po, ishte mbreta Taulandi, po. Po. Ne kam fjalën që nuk, domthonë ne këtë duhet ta mbajmë shumë të fortë si domthonë kulturën tonë, traditën tonë. Po përsa i përket po të heqim këtu pra shtresën intelektuale që jemi duke diskutuar deri më tani. Edhe tek pjesa e fuqisë punëtore këtu në Shqipëri dhe sidomos një herë profesionet e lira, ato profesionet që zanate. Ne zanatet e Shqipërisë që tashmë çdo vend ka zanate, çdo vend e ka ato lloj le të themi degësh të vetat, por ne këtu në Shqipëri tashmë kemi një mungesë shumë të madhe të kësaj fuqie punëtore që edhe bizneset e kanë deklaruar. Pse zgjedhin që të punojnë jashtë, ndërkohë që edhe këtu ka shumë vende të lira pune aktualisht në këtë fushë? Po ta marrim në këtë prizmë. Ka shumë arsye, unë po të them me eksperiencën personale, ndonë se nga kjo përfit, ndonë, po bëja një rekonstruksion, era në Tiranë, po jetoj, po bëra një rekonstruksion të një shtëpie që prindrit kishin, dhe këtu nuk mungon pjesa e kontratës, mungon pjesa e pagesës, mungon pjesa e siguracioneve, e sigurisë, pra ti paguan lek, dhe asgjë nuk veten shtet. Donë, shteti e ka lënë në mënyrë shumë të lirë, si thua, menaxhimin e ekonomisë në lidhje me zanatet. Dhe kjo gjë duhet ndryshoj. Në rast se ka një rregullim të tregut, unë besoj që edhe do jetë një mundësi për rroga më të mira, do jetë një mundësi për një rregullim më të mirë, ndërkohë që le të themi këtu një punëtor i thjesht mund të punoj 12 orë dhe le themi merë 1 milion apo 1 milion e 200.000 lek pa u siguruar, pas një siguracion në punë, pas një kontrat në punë, ndërkohë që Gjermania jep të që 8 orë në punë, merë 3.000 euro apo 3.500 euro dhe ke qetësinë shpirtërore që në fund ditës je i siguruar nga ana shëndetësore, pensionet i ketë siguruara etj. Etj. Dhe këto janë gjëra që ne duhet të rregullojmë. Ka shumë emigrant që shkojnë ilegal dhe punojnë ilegalisht. Ai është një pjesë pa u siguruar dhe thjesht si thuaç duan vetëm atë rrogën. E punojnë me kontratat pjesëme 3 mujore. Jo, edhe pa kontrata fare, ta them edhe nga përvoja personale, pa kontrata fare, zgjedhin punojnë një punë zanatë lirë, po jashtë, jo në Shqipëri. Besoj që ai trend sot po vjen duke zogluar, ka qenë më i përhapur më parë, po sot ke po flasni për një të lloj emigracioni. Po jo të gjithë ka mundësim për të siguruar një kontratë pune jashtë, kështu që zgjedhin të strojë një familjar. Po, s'te lejon, do fillojë që mos i lejë shteti pastaj. Shteti nuk, domthonë, ka, po bën një minoritet shumë të vogël krahasuar me ky fenomen ka qenë shumë i përhapur më përpara. Domthonë kur le të themi mungonte liberalizimi i vizave ose për shemb kur vende si Gjermania apo vende të tjera nuk e kishin këtë situash nevojshmëri që kanë sot, po sot është bërë shumë e lehtë. Domthonë po themi për shemb Gjermania ka kërkesa të jashtëzakonshme në vitet e ardhshme për forcë punëtore të nivele ndryshme. Po. Do bëhet gjithmonë si thua. Prandaj bëjnë pak tolerim. Po kjo ka të bëjë me shtetin shqiptar. Kjo ka të bëjë me shtetin shqiptar. Po, pikërisht nuk kemi ne më të keqët, ndonë qind. Problemi është që shtetet tjera vendosin standarde në varësi të kërkesave që kanë. Për ta përmbyllur, ti do të rish në Shqipëri përfundimisht apo je një këtej një ande? Që përfundimisht është fjalë shumë e madhe. Ja, pra, ja. Un jam kthyer në Shqipëri, punoj, si thua, jetoj për momentin, kam hapësirën time jashtë, për shkak të profesionit që kam, nuk mund të them kur që mund të jetoj në një vend. Kjo për shkak sepse duke qenë se punoj në jetën punoj në pjesën akademike apo të shkencës, ne përgjithësi shkenca në gjithë botën është një elektron i lirë, në varësi të mundësive më të mira për të ndërtuar. Jemi shqiptarë të botës, le të themi. Jo, shkenca përgjithësisht shumë ka qenë gjithë kohën. Domthonë, si thua, vetëm tek studimet, tek rastet studimore dhe më pas. Shkotina duhesh në Shqipërinë, Leça mund të jesh aty. Po përpiqem ndërtoj edhe diçka këtu. Po, avash. Mirë, kjo ishte gjë e bukur si për start. Ta dëgjonim ne. Besoj, jo, është me atë qëllim ka ardhur sepse besoj thash, gjithse cili prej nesh, duhet japi shëmbullin pozitiv të shëqëri, unë kam dhënë shëmbull që kritikoj vazhdimisht. Po të njohë, ta ulandë muka, ta ulandë kritikusi. Po dhe kjo kritikë që ti bënë shëmbull pozitiv. Ajo që shumë e mirë, sepse unë si studiues duhet jem kritik. E vërtet. Dhe fatkesia me madhe shkencës sot, dhe është që po bëhet si politika, që thjesht po bëhet pozitiv në gjithë aspekt, nërkoj që kemi shumë nevojë për kritik. Po dhe po trime ty, bëjmë të bisedë, ne pastaj, ata shtuar e tjerë do të themi
themi që a, nesër ose në vazhdim. Ne na prisni pak. Se po na shijon biseda. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ishte kënaqësi. Kënaqësi gjithmonë. Sukses edhe ne tashmë do të kemi. Edhe juve. Vazhdoni suksesin, se jeni rritur goxha, krahasuar me herën e fundit që erdha. Ishte ndër të parët që kështu tash. Ishim pas parë.